Pianisti italian me famë ndërkombëtare Enrico Pieranunzi do të zbresë mbrëmjen e sotme në skenën e Akademisë së Arteve. Me një repertor të zgjedhur të krijuar nga kompozimet të tij dhe Nino Rotës, ai vjen për herë të parë në Shqipëri, i ftuar enkas nga Pianodrom mbështetur në Institutin Italian të Kulturës. Sono contento perché ho avuto un invito e perché poi è una bellissima. Jam i kënaqur për ftesën. Mendoj se Pianodrom është një manifestim shumë i mirë. Është një festival prestigjioz pasi mbledh pianist nga gjithë bota. Unë jam tip kurioz, kam luajtur në Tokyo, Seul, Hong Kong, luaj çdo vit në New York dhe Europë gjithashtu. Shqipëria është një vend me traditë muzikore folklorike. Ndaj këtë kuriozitet timin vendosa ta shuaj duke qenë prezent në këtë festival. Pianisti Pieranunzi për herë të parë do të sjellë në kryeqytet live ritmet e tij jazz. I pyetur për muzikën jazz në ditët e sotme dhe këndvështrimin e tij, ai thot se kjo lloj rrymë ka devijuar paksa nga tradicionalja. Jazzi i sotëm do të thoja se është shumë i përzier, gjen gjithçka në të, muzikë të influencuar nga ritmet funky, por edhe nga element diskoteke, influencë tangoje, muzikë spanjolle të përzier me motive braziliane. Jazzi është një muzikë plot jetë, është një muzikë e konsideruar intelektuale, por unë do të thoja pikërisht të kundërtën. Enrico Pieranunzi është kompozitori i disa filmave të regjisorit Federico Fellini. Në kujtimin e 20 vjetorit të ndarjes nga jeta të ikonës së kinematografisë italiane, ai do të sjellë 4 kompozime në koncertin e mbrëmjes së sotme në Akademinë e Arteve ora 19:00.